Dashur miq, ja ku takojmë së bashku si çdo fundjavë dhe sonte për sjellë emisionin Kolazh Javor dhe do të sjellim në vazhdim përmbledhjet e përzgjedhura për këtë emision lidhur me tematika të ndryshme që janë trajtuar gjatë kësaj jave. Fisi Benu Kajnuka e prishi marrëveshjen e bashkëjetesës në Medinë përmes provokimeve dhe përbuzjes ndaj muslimanëve, duke u bërë shkak për përçarje derisa u përballën me pasojat e veprimeve të tyre. Për këtë temë foli Hoxha Nis Rama në emisionin Ky është i dërguarim, ndërsa në anën tjetër puna e duhur nuk është vetëm mjet për të fituar, por edhe mënyrë për të ndërtuar identitetin dhe kontributin në shoqëri, por edhe për ta gjetur nevojitet udhëzim, mundësi reale dhe mbështetje. Kjo ishte tema që solli Hoxha Osman Bekteshi gjatë emisionit Shqetësime rinore. Se Muhamedi alayhi sallam kur ka ardhur në Medinë, atje gjeti, domethënë, kategori të ndryshme të shoqërisë. Për tyre kishte edhe hebrejnë që kanë ardhur më herët duke ndjekur udhëzimet e Tevratit, se në këtë pjesë do të shfaqet një pejgamber. Ata kanë pas bindje se do të jetë pejgamberi nga ata. Prandaj kanë lënë vend atyre, kanë ardhur në Medinë me tu që me prit pejgamberin. Po kur pejgamberi nuk erdhi nga mesi tyre, erdhi nga arabët, ata nga inati morën vendim që ta kundërshtojnë. Megjithatë pejgamberi alayhi salatu wasallam nuk u imponoi besimin, nuk i detyroi që të besojnë, por i lanë në besimin e tyre, i lanë në mohimin e tyre, karshi pejgamberllokut të Muhamedit alayhi salatu wasallam, i la që të zhvillojnë aktivitete tregtare e tjera të ndryshme të jetës së tyre të lirë. Kur pejgamberi sa u kthye nga Bedri në Medinë, tashmë autoriteti pejgamberit u rrit, tashmë edhe shteti u fuqizoi më tepër. Dhe fisi Beni Kajnuka nuk pati mundësi me përballu këtë triumf të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe filluan që të ndërtojnë intriga të panevojshme, që ta lkundin marrëveshjen, që ta provokojnë situatën. Dhe filluan që të dërgojnë mesazhe dhe pejgamberi sa duke thënë që mos mendo se je bëj fort duke mundur një grup beduinesh që nuk dinë çka lufta. Ti ende nuk je balloqi me burra, duke aluduar ata në vetën e tyre. Kurse vërtet se fisi Benu Kajnuka, të nderuar, ishte fisi më i fuqishëm i hebrejve në Medinë, edhe numerikisht, po edhe në kuptimin ushtarak. Dhe kjo i bënte që të krekosen, edhe që të mburren dhe ta nënçmojnë fuqinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sa nuk i provokoi. Kur u kthyi pejgamberi nga Bedri, nuk i tha shikoni çka kanë apo kurajshve, ju ja bëjmë mazi. Nuk thashë pejgamberi sa, nuk i provokoi, nuk i friksoi. A shumë rëndësishme të kuptojmë, triumfin e tij pejgamberi nuk e ktheu në kërcim të askujt. Ai fitoria e besimtarit, suksesi i besimtarit nuk e rrezikon askënd. Dhe pastaj u marr vendimi që domethënë këta mos të, ata ishin lidh dhe pritet çfarë do vendimi për ta, që të lihen të dalin nga Medina. Dolën të nënçmuar, të përbuzur. Dolën domethënë kokulur, duke mos pas mundësi me marrë me vete asgjë, gjithë ato kulla, kështjella, pasuri, armatim e lanë pas vete. Dhe kjo është një shembull që Allahu xhallahu ala përmend në Kur'an, në surën Hashr, që të marrim shembull nga kjo që ndodhi. Se si njerëzit, domethënë, nga një pozitë, nga një autoritet, nga një forcë, mund të poshtohen brenda çasteve të pakta, për faktin se ata tregohen arrogant edhe tregohen të dëmshëm dhe problematik. Andaj ata u rratesën në drejtim të Shamit dhe u zbraz Medinën nga fisi Beni Kajnuka. Kjo është një ngjarje e rëndësishme të ndërruar shikues, që pat mundësi të provokonte situata të sikletshme, të vështira për Muhamedit alayhi salatu wasallam, por si zakonisht Muhamedi sallallahu i udhëhequr nga mësimet e shpalljes me udhëzimet e Allahut te barekutaala, arriti që ta qetësonte situatën, ta zgjidhte problemin dhe ta garantonte qetësinë dhe sigurinë në Medinë. Puna është detyrë fetare dhe kjo duhet të na shqetësojë të gjithëve. Pra, të kuptuarit e rëndësisë së punës dhe të vlerës së saj është jetike. Madje është parsorë. Pra puna jo vetëm që është mjet për të siguruar dhe ndërtuar një jetesë dinjitoze për veten dhe familjen, për të ruajtur fenë, nderin dhe dinjitetin e tyre,
por në të njëjtën kohë është edhe detyrë fetare dhe njëra nga mënyrat më të mira për të fituar kënaqësinë e Allahut Madhërisht. Të gjithë pejgamberët e Allahut, pa përjashtim, përpos që e kanë përmbushur përgjegjësinë e tyre morale dhe shpirtërore tek popujt e tyre, ata gjithashtu edhe e kanë përmbushur dhe përgjegjësinë e punës. Prandaj nuk njihet ndonjë pejgamber i Allahut që nuk ka qenë aktiv në shoqërinë e tij, pra që nuk ka punuar. Në fenë islame, ritualet fetare që ne i kryejm karshi Zotit, ato padyshim se janë adhurime. Por ekzistojnë disa adhurime tjera. Dhe një prej adhurimeve më madhështore është adhurimi i punës, i angazhimit për të përfituar materialisht në mënyrë që t'i sigurojmë familjeve tona çdo gjë që ata kanë nevojë. Dhe kësaj ne përpos që e ruajmë nderin ton, njëherët edhe e forcojmë imanin ton, nga se nuk bëhemi të varur nga dikush dhe bëhemi shkak i lehtësimit të jetës së të tjerëve. Bëhemi shkak i tejkalimit të vështirësive të shumta me të cilat ballafaqohen të tjerët, ashtu siç ne ishim dikur, pra të nevojshëm për të na ndihmuar dikush. Tani puna është e shumëllojshme, është shumë dimensionale, por çfarë do dimensioni që të përzgjedhim për të punuar, ne vetëm se ja kemi siguruar vetvetes një mirëqenie solide në jetën tonë. Pastaj bereqeti është në dorën e Allahut. Prandaj Allahu thotë: esni mbi sipërfaqen e saj, pra të tokës, punoni, kërkoni rrezikun, furnizimin, por furnizimin u jep vetëm Allahu. Furnizimin u ndan vetëm Allahu, e tek ai e kthemi, e keni tubimin të gjithë. Pastaj thot: huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allahu është ai i cili juve ju krijoi nga toka dhe ju vendosi në të për ta zhvilluar ata, pra për ta ndërtuar tokën. Dhe nuk ka se si të ndërtohet dhe të zhvillohet toka pa punuar ne, ka se njerëzit janë bartësit e përgjegjësisë së kësaj bote. Dhe kësaj ata duhet të jenë të angazhuar personalisht, duke filluar nga individi, pastaj edhe nga shoqëria në përgjithësi. Puna është ajo që duhet ta karakterizojë çdo familje njerëzore, në veçanti çdo familje besimtare. Këtë javë, Hoxh Mirësim Maliqi ka përmbyllur serinë e emisionit në kërkim të shërimit, derisa ka rikujtuar temat më të rëndësishme që kishte trajtuar në këtë emision. Kurse Hoxhën e Zgoga në kuadër të emisionit Besimi dhe Etika në Kur'an, këtë javë u ndal tek trashëgimia, që në Islam nuk është vetëm çështje pasurie, por edhe test etik që kërkon ndershmëri, drejtësi dhe ruajtje të lidhjeve farefisnore. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka edukuar që zemrën ta shohim ndryshe. Të mos e shohim vetëm në saj të preardhjeve tona kulturore apo në saj të njohurive të zakonshme. Ta shohim zemrën si diçka shumë bazike, sikurse e shënon Imam Buhariu me Muslimin në hadithin e Numan ibn Bashirit, si Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: në trupin e njeriut është një copë mishi, e cila po që e mirë, po që e shëndosh, ndreqet dhe rregullohet dhe është i shëndosh i gjithë trupi, dhe po që ajo e sëmur ose e prishur ose nuk është në rregull, rrjedhimisht nuk do të jetë në rregull i gjithë trupi. Saktësisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na edukon që ta shohim që shëndeti i zemrës do të reflektojë në shëndetin e gjymtyrëve tona, në shëndetin e sjelljes tona, në shëndetin e karakterit tonë dhe gjithë çfarë e cila do thotë shpërfaqet nga ana jonë. Sigurisht për zemrën të parton të mirë kanë qenë shumë të qartë dhe shumë të drejtpërdrejtë për ta pohuar atë si qendër dhe për ta pohuar atë si domosdoshmëri e piknisjes sonë fetare. Sigurisht përmendet për shumë gatëparët tanë, ndërta edhe nga Abu Huraira, se zemra është mbreti. Zemra është mbreti, ndërkaq gjymtyrët janë ushtarët e tij. Për arsye përmbushja e rrajshme është do thotë prej sëmundjeve të zemrës, sidomos ka të bëjë me atë faktin që në mungesë të përmbushjes së realt të vërtet, atëherë njeriu ngel i uritur shpirtërisht. Zemra e ka një piskam të vujtjes që nuk është ushqyer
me ushqimin e vet, nuk është ushqyer me besim, nuk është ushqyer me mendim të mirë për Allahun subhanahu wa taala, nuk është ushqyer me shpresë tek Allahu, po është ushqyer me gjëra të kota. Fjala e Bia ka besuar që lumturia është nëse zhytet në një qef prej qefeve të jetës, dhe pastaj ky qef është i kufizuar. Realisht ky qef nuk mund të jep më shumë se sa e ka përcaktuar Allahu subhanahu wa taala në ligjet e jetës. Dhe pastaj zemra ngel pa u përmbushur, dhe kjo përmbushje e rrajshme përbën sëmundje. Imam Daraqutniu shënon një hadith nga Abu Tha'lab al-Khushani, se Allah sallallahu alaihi wasallam ka thënë se Allahu i Madhërisht na ka përcaktuar disa obligime, ndaj mos i humbni ato. Sikundër që na ka vënë disa kufi, ka thënë mos i kaloni ato. Si dhe u ka përcaktuar disa ndalesa, mos i shkelni ato. Kemi të bëjmë me një realitet ku jetojmë ne të urdhëruar me disa obligime që nuk guxojmë t'i humbim. Për të mos i humbur duhet ta madhrojmë që ai i cili na ka obliguar është Allahu, dhe rrëdhëmisht ne duhet t'i realizojmë ato. Janë disa kufi që i ka caktuar Allahu, dhe nëse e madhrojmë Allahun nuk i kalojmë ato kufi. Dhe janë disa ndalesa të cilat i ka bërë Allahu, dhe nëse e madhrojmë Allahun nuk i shkelim ato kufi. Ndaj do thotë esenca e fetarisë ka të bëjë pikërisht tek obligimet dhe tek do thotë ndalesat, tek obligimet që duhet të kryejmë dhe tek ndalesat që duhet të shmangim. Kur e marrim Islamin si sistem jete, nga se kështu duhet t'i qasemi çdo herë mësimeve dhe normave të Islamit, të cilat burojnë dhe nxjerren nga mësimet e Kur'anit famlart dhe mësimet e ndritura të pejgamberit tonë të dashur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Islami si sistem jete në raport me rregullat dhe normat të cilat kanë të bëjnë me trashëgimin dhe trashëgimtarët, Islami mban një qëndrim mesatar. Nëse tani kishim me bë krahasime me sistemin socialist, me sistemin tani i cili një pjesë të botës e frymëzon kapitalizmin, dhe ideologjit qofshin edhe ato më të lashta, apo ideologji të caktuara në periudha kohore të caktuara, e shohim se Islami me mësimet e tija ka një qëndrim mesatar, kur bëjmë një analogji dhe një krahasim me gjitha sistemet tjera. Islami i ka dhënë të drejtë pronarit të pasurisë, të zotit të pasurisë, që vetëm në 1/3 e pasurisë së tij ai të ketë të drejtë të disponoj me 1/3 e pasurisë së tij sipas dëshirës së tij, do të thotë ai është i lirë, por edhe këtu në këtë moment ai nuk mund të abuzoj me këtë 1/3, por po e zëm ai 1/3 e pasurisë së tij mund ta lë për hir të Zotit në institucionet të vakëfit, t'ia bëj dhurat një personi i cili është i largë nga gjaku dhe trashëgimtarët, ndërsa 2/3 e pasurisë së tij i mbeten përkundër dëshirës së pronarit të pasurisë, i mbeten njerëzve të gjakut, familjarëve dhe trashëgimtarëve të tij. Islami i ka jap edhe të drejtë pronarit dhe të zotit të pasurisë që ai të lë pas veti testamentin, por edhe testamentin kur ai e lën pas veti, testamenti duhet të jetë në pajtueshmëri me rregullat, kotën dhe kriteret të cilat i ka përcaktuar Islami në raport me trashëgimtarët e tij. Nuk lejohet dhe nuk pranohet një testament i cili po e zëm në brendin e tij dikush prej trashëgimtarëve dhe hisedarëve që kanë hisën pasurinë e tij dëmtohet qëllimshëm. Kjo nuk pranohet. Kur
Kur themi mua më mjafton Allahu, ne vendosim zemrën tonë në paqe, duke ditur se ai është i vetmi që nuk na zhgënjen kurrë. Këtë temë sollën këtë javë Enklit Belari dhe Hoxh Ahmed Kalaja. Kurse nga një qytet e qetë në zemër të Shqipërisë, Tirana u rrit në kryeqytet përmes kohëve të vështira dhe të mira, duke përmbledhur brenda saj gjurmë historie dhe ndryshimesh. Këtë temë trajtuan Ilir Ademi dhe historiani Behar Kaçeli. Zoti thotë në Kur'an, "Wala ya'uduhu hifdhuhuma." Zoti nuk mundon që të kujdeset për qiellin dhe për tokën dhe për gjithçka, sepse koncepti ose mënyra se si Zoti menaxhon gjithçka është kun feyekun. Pra e menaxhon me një fjalë gjithçka, pra është në kujdesin dhe në mbikëqyrjen e tij, çdo detaj, siç thot Zoti në Kur'an, "Wa ma min waraqatin illa bi ilmi." Edhe gjethet kur bien, është momenti i shkëputjes, jo fakti që po bie gjethja, se kur bie gjethja e shohin gjithë. Pa i momenti i shkëputjes gjethes, kur ajo si më thon jep atë shkëputjen, Zoti e din. Dhe fara që është në tokë, Zoti e din. Zoti në Kur'an përmendi atomin, tha dhe Zoti, dhe grimca më të vogla se sa atomi. Pra Zoti i madh është ai i cili, pra Zoti i madh është ai i cili me thallë dharratin o asghara min dhalik, sa grimca e atomit ose më e vogël se sa ajo. Pra Zoti i madh Allahu është në detaj të çdo gjëje. Pra njeriu e ka origjinën që patjetër duhet varet diku. Patjetër duhet ngjitet diku. Se Zoti mund të kishte përmend në një fazë tjetër, mund të kishte përmend fazën e mudghas aty në jetë, mund të kishte përmend një fazë tjetër zhvillimit të embrionit. Mund të kishte përmend nutfen, jo përmendi pikërisht alaka që rëndon përkthehet gjaku i ngjizur, por faktikisht është trofoblast quhet nisi. Copza e ngjitur është ai momenti. 2 javë para nisi e quhen trofoblast. Kur vezori rrin qafën e mitrës. Pra nuk ka përshkrim më të bukur për zhvillimin e embrionit se sa përshkrimi kuranor. Është origjina jon fakt. Dhe Zoti e quajti e krijoi njeriu nga pra njeriu ka nevojë të varet diku, ka nevojë të mbështetet diku. E ky është Zoti dhe duhet të jetë Zoti. Mund të shkoj puna tek njerëzit që mbartin të vërtetën, deri në situatë që thonë po kur më po vjen ndihma e Zotit, ku është? Pra mund të sprovohen deri në atë shkallë. Ajeti nuk kupton që mund të sprovohen deri në atë shkallë, që po të ishte për të folur do të kishin thënë kështu. Se profeti nuk thot kur ashtu, as besimtarët e vërtet nuk thon kur ashtu. Po natyrën njerëzore ndonjëherë, po të ishte në normalitetin do ta kishin thënë këtë fjalë. Pra mungesa e ndihmës, mungesa e triumfit të vërtetës, mungesa e ngadhnimit të vërtetës, ose mungesa e përgjigjes në një nevojë që ne mund të kemi në jetë, mund të jetë pjesë e sprovës, mund të jetë pjesë e edukimit, mund të jetë pjesë e pastrimit, e urtësisë, mund të jetë pjesë e urtësisë. Pra ndoshta Zoti i Madh nuk na përgjigjet se do të na japin botën tjetër. Ndoshta Zoti i Madh nuk na përgjigjet se do të na ruajë nga fatkeqësitë që janë shumë më të mëdha se sa kjo që ndodhi. Pra ne nuk i dim sekretet dhe urtësitë e Zotit. Gjithë këto fshatarët e zonave përreth vinin në Tiranë, kryenin tregjet pazaret e tyre, ditën e xumas ushqeheshin falas, po ashtu bërin edhe larjen e javës, pra gusullin e ditës xumas, edhe futeshin në xhami, falin namazin e xumas, kryenin ankesat e tyre nëse kishin apo kërkesat e tyre përpara kadiut, dhe pastaj merrnin kafshët dhe mjetet e tyre të udhëtimit edhe ktheheshin në përfshatrat nga kishin ardhur. Pra kjo është zona filla. I biri i Sulejman Pashës, pra në vitin 1625 Sulejman Pasha vdes në Bagdad, gjatë kohës ishte vali i Bagdadit. Pra në Bagdadin asaj kohë ndodhi një kryengritje e yshtur, pra e nxitur nga Safevitit e Iranit, dhe Sulejman Pasha në tentativë për ta shtypur aty përpara se të vinin ndihmat, pra që kishte kërkuar nga valiu Diyarbakërit në atë kohë, pra trupa shtesë po themi, vritet, pra bie shehit, plagoset rand edhe vdes. Edhe realisht Tirana ka pas një prezencë, po themi një lloj ka kultivuar një lloj identiteti fetar dhe kulture fetare
që ka qenë specifike për Tiranën. Përgjithësi gjithë Shqipëria e Mesme, pa Elbasani, Kavaja, Durrësi, Shijaku, po Tirana ka qenë më specifike në këtë fushë, që për fat të mirë, po të shohësh domthonë edhe sot e kësaj dite tek disa familje të vjetra tiranëse, kjo mirësi është trashëguar. Unë mos harroj du të përmend diçka në lidhje me emrin, pra që qarkullojnë shumë hipoteza, unë kam kërkuar në gjeografinë osmane. Dikush thotë që është shumë e lashtë, po themi si toponim, dikush thotë që ka ardhur nga Irani, ka Teherani. Pra Milan Shuflaj përdor këtë tezën që është kalaja antike Tirkanos dhe nga kjo ka ardhur Tiranë. Disa thonë që e ka sjell Sulejman Pasha nga Teherani, pra në ngjasim me Teheranin. Sulejman Pasha s'ka qenë asnjëherë në Teheran, pra nuk ka lidhje fare me këtë. Sulejman Pasha ka qenë vali i Bagdadit, pra nëse do t'ja vinte emrin Bagdad dhe s'kishte pse t'ja vinte emrin Teheran. Po unë në gjeografinë osmane kam gjetë shumë vende që mbajnë emrin, pra si toponim flas Tiranë. Pra ndetin e Kuq është një ishull që njihet me emrin Ishulli Tiranë. Kurse ne edhe sot në skutat më të largta të lagjes kemi një xhami. Pse se funksionin e xhamisë ne kemi vetëm thjesht për falje. Pra xhamia atëherë ka qenë bërthame jetës së kulturore. Edhe do të kemi parasysh se xhamiet, pa kur themi xhami, ka qenë në njëjtën kohë edhe mektep edhe medrese. Për shembull xhamia e Pazarit të Ri ka qenë Medresetul Inas. Çfarë do thotë medreseja e vajzave? Për që neve na kanë thënë që vajzat nuk shkonin në shkollë, nuk i arsimonin, por ne kemi shkollë të posaçme për vajzat. Pra biles ajo veterani i arsimit të Tiranës, Servete Maçi, është produkt i kësaj medreseje, mektebit të Inasve, pra të vajzave të xhamisë Pazarit të Ri. Pra ku Hafiz Ibrahim Dalliu është ndër muderrisët e fundit të kësaj shkolle. Pra nëse do të referohemi çdo xhamie, të çdo lagje, xhamia e tabakëve. Pra xhamia e tabakëve është kompleksi i tabakëve. Po është ndërtu, po themi kompleks, është ndërtu xhamia, është ndërtu mektepi, është ndërtu vakëfet. Pastaj ka marrë zhvillimin edhe lagja, që njihet një lagje tërë me emrin lagja e tabakëve, lagja e terzive, pra vakëfi i terzive. Mendimi i mirë për Allahun është themeli besimit të shëndosh që mban zemrën të lidhur me shpresën, mëshirën dhe urtësinë e Allahut fuqiplot, edhe kur njeriu përballet me sprova dhe pasiguri. Këtë temë sollëm bashkë me Hoxhën Fitim Gërguri në emisionin Kështu ishin të parët tanë, derisa për temën një dëshpërim në dynja apo një shtëpi në xhenet, folëm me Hoxhë Ekrem Avdiu në emisionin E thëna e pa thënë. Sahabët radhiyallahu anhum prej mendimit mirë që kishin për Allahun azza wa jall, besun në çdo gjë që erdhe në Kur'an dhe Sunet, dhe i jetëson mësimet e Kur'anit dhe Sunetit. Dhe të e din se sahabit ka pas prej tyne që një sure që e ka mësu ka zonë ndoshta 12 vjet derisa e ka përfundu. Qyse për men Imam Maliku rahimahullah në Muwatta për Omerin radhiyallahu anhu dhe për birin e tij Ibn Omerin, sa Omeri 12 vjet e biri i tij 8 vjet kanë bërë derisa e kanë mbaru surën Bekara. Kur janë pyet se pse ka zgjat, thonë nuk ka ajet në të, veçse kena jetësu mësimet prej saj. Ndaj jetësimi mësime prej Allahut azza wa jall është për shkak të mendimit të tij, pasi që mendimi i mirë për Allahun i bjen më koni bindën se Allah ka me të shpërblyen gjitha që ka tregu nëse vepron. Pra është çështje imanore. Padyshim lidhet me bindje. Apo rasti me i pejgamberit me Abu Bekrin. Po. Kur u zonën të shpellën e Thaur, u fotën në shpellë dhe tashmë kurajisht e kishin rrethu shpellën, Abu Bekri dhe rrezikun e kishin të dukshëm. Ishte potencial, Abu Bekri thoshte po ta ulni pa kokën do të na shihnin. Në këtë çështje e frika e madhe Abu Bekrit, jo për veten e tij, po për shkak të pejgamberit sa e buni që si çdo njeri më frigu shumë. I tha la tahzan, mos u shqetëso, mos u pikëllo, inna Allaha ma'ana, sa Allahu është me neve. Pastaj i tha, o Abu Bekr, çfarë mendon për dy persona i treti i cili është Allahu? Në këto momente kritike është e domosdoshme mendimi mirë për Allahun, apo për Musa alayhis salam, kur i than innakum mudrakun. Ju vëse keni mundon për ushtrit faraonit kur erdhte deti kush ato, dhe ushtria ishte për mas, deti ishte për para,
Tha kella innema i rabbi se jehdin kurse se me mu është Allah, ai do të më bën zgjidhje. Ka mundësi që ai plan që ka dështu për shkak të problemeve tona, si me përgatit soldat për ta, dhe se i tillë ka pas mundësi me konë shumë i mirë, po na kemi dështu. Për shembull, provim caktun, marrim në adopt apo nuk e kalojmë fare. Nuk është problemi që ka derë Zotit në të provim mashinë kesh, po përgatitja jonë s'ka qenë e nivelit. Ndaj spore e vështrojna, a është e nivelit që na kena mundësi me zbatu. Nëse është dhe për shkak të mangësive tona, dështon, po është të ne. Ndërsa, nëse ne kemi marrë krejt shkaqet e mundshme për me realizu, po Allah s'ka dashur. Këto themi, caktimi Allahut është parsor, ndaj kemi mendim të mirë për Allahun, sa ajo çështje nuk ka qenë hajër për neve. Por ju pa u lodh, pa ju përvesh punës. Allahu e çon sprovën, sigur se thash, me të mira, me të këndshme, me të pakëndshme, edhe reagimi ynë kërshi aty në sprovave është zgjedhja jonë, edhe ne pastaj jemi ata që e paracaktojmë një sprovë, a do t'jetë begati, apo do t'jetë mallkim, a do t'jetë mirësi, apo do t'jetë vërtet dënim. Ne e shëndrojmë atë në dënim dhe humbje për vete, edhe ne e shëndrojmë atë në dhuratë dhe në begati. Dhe duhet të themi kështu, një sprovë e cila na afron ka Allahu fuqi plot, një sprovë e cila na e ngrit nivelin e vetdijes, na bën më të vëmendshëm, na bën më të kujdesshëm, na bën më të ndihshëm. Dhe kjo sigurisht përmes sabrit, apo jo? Po, ajo sprovë është begati e madhe. Sabri nuk është do e mos veprim pasiv. Sabri mund të jetë veprim pasiv, por jo gjithmonë. To e pas parasysh se aplikimet e sabrit në jetë janë të lloj-llojshme, janë të paktën 3 dimensione që i përmendin dietarët të aplikimit të sabrit në jetën njerëzore. Ato 3 dimensione janë sabri ndaj sabri në kryerjen e obligimeve, në përmbushjen e tyre, sabri në përmbajtjen dhe shmangjen nga gjërat e ndaluara, dhe sabri e ky është ai sabri pasiv, në të pakëndshmet që i sjell jeta e në të cilat ne nuk kemi ndikim, po thjesht duhet të përshtatemi e në asnjë mënyrë të mos lejojmë që të dëshpërohemi. Një lloj lëvizje e brendshme ky sabër. Në rastin e këtyre 3 dimensioneve kemi situatë kur të bësh sabër do të thotë të mos bësh asgjë. E sidomos në kontekstin negativ kur njeriu ka mundësi të zgjedhë, të veproj apo të mos e veproj. Në rastin se vepron do të bëj keq, atëherë në këtë rast pasiviteti është sabër. Ato sprova që Allahu fuqi plot i çon pikërisht për të na ngritë neve. Një vështirësi, një peshë të cilën e bartim, është në funksion të rritjes së rezistencës sonë, edhe të shtimit të fuqisë sonë. Edhe në këtë rast, në këtë mënyrë, ne bëhemi edhe më të dashur tek Allahu fuqi plot. Edhe është në një farë lidhje, është një farë reciprociteti interesant mes sprovës që e çon Zoti si test për njerëzimin. Pastaj rezistencës sonë ndaj atyre sprovave, një dashurie që e sjell ajo rezistencë e njeriut, ai sabër, ai çndrueshmëri, dhe një sprovë tjetër, pothuajse deri në pafundësi, që vije pastaj si rrjedhojë e dashurisë së Allahut për robën e vet. Në këtë kontekst thotë i dërguari sallallahu alaihi wasallam, Allahu i madhëruar kur e don një rob të vetin, e sprova. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fliste shkurt dhe qartë për ta përçuar shpejt mesazhin tek pala tjetër. Për shembull, një person vjen tek pejgamberi alayhis salam dhe i thot: "Më këshilloj ja Rasulullah." Muhamedi alayhis salam në formë të shkurtër i thot: "La taghdab." Mos u hidhra, mos u zemra. Dhe dietarët islam të nderuar vëllezër kanë ardhur pastaj dhe kanë nxjerrur dobi të shumta nga kjo fjalë shkurtër e pejgamberit alayhis salam deri në 71 dobi dhe kanë shkruar libra për këtë fjalë të shkurtër. Pra zakonisht forma e komunikimit dhe e këshillimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam
ishte e shkurtër, por kuptim plot edhe përfshinte dimenzione të gjëra të aspektit fetar dhe jetësor. Thot Omeri, derisa ne ishim si zakonisht ulur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam një ditë, erdhi një person nga shkretira. Ishte me rroba të bardha, të papluhrosura. Flokët i kishte të zeza. Dhe asnjëri prej neve nuk i dallonte gjurmët e udhëtimit të tij, derisa erdhi tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vazhdon dhe thot, hatta gjelese ila nabi sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, wa wada'a kafayhi ala fakhdhayhi. Derisa u ul para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i afroi gjunjët e tij afër gjunjëve të Muhamedit alaihi salatu wassalam. Dhe i vendosi shuplakat e dorës e tij mbi kofshët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Muhammad akhbirni anil Islam. Dhe pastaj ju drejtua Muhamedit alayhis salam duke i thënë: O Muhammed, më trego se çfarë është Islami. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: al-Islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Tha Islami është të dëshmosh se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me merit pas Allahut. Dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Dhe ta falësh namazin, ta japësh zekatin, ta agjerosh Ramazanin dhe të shkosh në haxh në qoftë se ke mundësi. Në një qasje psikologjike ndaj mosdurimit dhe ndikimit të tij në shëndetin mendor, sjelljet e dhunshme dhe vendimet ekstreme si vetvrasja apo agresioni, kemi folur këtë javë në emisionin Këndi i diskutimit me psikologun Petrit Thaçi, derisa Hoxh Muhammed Dërmaku vijoi edhe këtë javë me një temë tjetër në kuadër të emisionit të përjavshëm Popujt e Kuranit. Rastet e tilla, pra nuk flasim për instiktet e vetë mbrojtjes në formë dhe ekzistencës, por flasim për akumulim të ndjenjave të caktuara që shtyjnë në veprime të tilla që mund të jenë ndjenjat e frustrimit, ndjenjat e pakënaqësisë, ndjenjat e pafuqisë, po ndjenjat nga edhe të pa drejtësisë në farforme ose të mos mirënjohjes. Nëse ne për një kohë gjatë përballemi ose perceptojmë, sepse kjo çështje është edhe perceptive, perceptojmë që gjërat janë të shku në formë të padrejtë, po na kanosin neve padrejtësisht, po na bajnë me undi të pafuqishëm përballë disa çështjeve, ne në një moment të caktuar mund të humbasim aftësitë racionale me kontrollu dhe me menaxhu emocionalitetin tonë dhe sjelljen tonë dhe mund të bëjmë çështje ose sjellje afektive që përfundojnë pastaj në akte kriminale dhe në akte të tjera të dhunës. Është shumë e rëndësishme që zhvillimi i personalitetit shumë bazohet në bazamente të rëndësishme gjatë zhvillimit të fëmijës së hershme dhe rinisë së hershme, dhe patjetër ngjarjet që ne kemi përjetuar kanë kriju dhunshëm ose pa dashjen tonë disa koncepte pra mentale, disa skema të menduarit se çysh po funksionojnë ka një pjesë e realitetit në farforme. Pra nëse jemi ballafaqu me akte të dhunës të nënçmimit të bullizmit, ne kemi ardhur në një përfundim logjik gradual që vetëm forca zgjidh padrejtësinë. Pra vetëm hakmarrja barazon dhe ekuilibron këtë çka po mbohet më, pra në syrin e individit në farforme. Prandaj po, problematikat e tilla rrënojnë konceptet e shëndetshme të barazisë, humanizmit, empatisë, dëmshurisë, së sjelljes së devotshme qytetare, së sjelljes së ndërgjegjshme në raport me veten, në raport me disa vlera, qoftë etike, qoftë tradicionale, qoftë fetare, e kupton, dhe e shthur njeriu në atë falloj integritetin e tij në mes të
epsheve, instinkteve problematike, e realitetit të egos dhe të ndërgjegjës një farforme. Por këto konstrukte pastaj shembën, turbullohen një farforme, edhe nuk kanë fuqi me lujt rolin e tyre vendimtar në momente kritike edhe të ndishme. Nëse ne mësojmë, ta bëjmë rregull, po flet tjetri, dëgjoje. Ndale veten, okay, do e kesh idenë, po do e flasësh idenë, a sheh? Okay. Ose kur tham pak më herët, okay, po të pije diçka ose po të ha diçka. Po hajtë të shohim ç'është është me prit. Nëse po na ha çokolada, hajtë të shohim ç'është është me prit me dashjen tonë, me qëllimin tonë, me pajtueshmërinë tonë, po pres 5 minuta, po më hahet shumë, po pres 5 minuta. Po më pijet shumë, hajde po pres 5 minuta në farforme. Përveç kësaj në farforme, pra emërtimi i emocioneve tona. Çfarë është zemërim për mua? Ku po ndjej çat zemërim? Çfarë ide dhe çfarë ndodhima ka shkaktuar çat zemërim? Çfarë do të thonë ajo për mua, për trupin tem, çfarë do të thonë ajo për qenien tem psikologjike, çfarë do të thonë ajo për relacionet e mia me të tjerët, çka do të thonë ajo për kontekstin e drejtësisë dhe të padrejtësisë që unë gjykoj, çfarë do të thonë ajo për kontekstin e mirënjohjes dhe pamirënjohjes, çfarë do të thonë ajo për kontekstin e barazisë dhe barazisë. Kemi qindra koncepte sociale, psikologjike dhe të shoqërisë që ne do të më dhonë një kuptim të vetëdijshëm dhe thellë. Njeriu është në këtë rast nuk mund të ketë kompromis mes tij dhe dikujt tjetër që ja cënon bukën, që ja cënon jetën e tij direkte. Pra njeriu kur preket në sofër, në bukë, në atë që ai ndihet i nevojshëm çdo ditë për të, pra ndihet i uritur, atëherë me të mund të luash edhe me gjëra të tjera. Kur njerëzit luftojnë për mbijetesë, ata nuk kanë kohë më që të punojnë për të ardhmen e ndryshme të tyre ose të popullit me cilin ata udhëheqin ose pra nuk ka patriotizëm kur ka varfëri. Nuk ka vetësi kur ka varfëri. Nuk ka zhvillim kombëtar, avancim kombëtar nëse ka varfëni në popull. Njerëzit pra nuk mund të jenë as ata që djenë ndoshta kanë luftuar për një kauz të caktuar, për motivet të larta që kanë pas për atë kauz, që janë ushqyer, e janë shkolluar, e janë arsimuar, e shumë gjëra kanë bërë për ta ngritur atë nivel të vetëdijës, por ka ardhur një moment kur ata nuk janë në gjendje më që ta mbrojnë atë kauz kur preket interesi direkt i tyre, a interesi direkt i tyre varësisht ku njeriu e ka ngrit interesin, në çfarë niveli, por aty ku të gjithë bin, pa kur farë dallimi, janë interesat e aty paratyshme që lidhen me urinë dhe etjen, që lidhen pra me ushqimin. Kështu që kur pushtetari prek dhe i varfron të tjerët, mundohet që ai të arrijë edhe t'i sundoj ata me lehtësi. A kanë mundësi pushtetarët që të ndajnë komunitetin në grupe të ndryshme, në grupacione të ndryshme, në renditje dhe nën renditje të ndryshme, të cilat në shikim parë mund të duken që janë sharm, por në kalimin e kohës e kuptojmë që ato dallime tashmë bëhen shumë serioze sa mund të prodhojnë probleme aq të mëdha sa të humbin edhe objektivat kryesore, të humbin edhe qëllimet kryesore të ndërtimit të popujve dhe të ardhjes së tyre në pushtet, për shembull. Andaj edhe për këtë duhet të jemi shumë vigjilent, pra se kjo është metodë e vjetër. Kalojmë tani tek dy përmbledhje të tjera në kuadër të këtij kolazhi. Fillimisht ndjekim temën e radhës që u trajtua në emisionin Në shtëpinë e të dërguarve me hoxhën Ferit Piku. Më pas vjen emisioni Konteksti kohor, aty ku hoxh Blerim Musliu solli disa këshilla se si duhet të kemi kujdes nga falimentimi dhe jo vetëm në aspektin e ngushtë të kësaj teme. Nga lutjet profetike gjem edhe etikën e qasjes ndaj sprovës, siç e përmendë, që njeriu nuk duhet lutet për të sprovuar, e përmendëm pak këtë, po edhe lutet që ta ruaj Zoti nga sprova që janë të rënda, që po themi ne ja thyen kurrizin apo i dobësojnë besimin, apo Zoti na ruaj janë sprova të tilla që mund ta nxjerrin atë nga besimi. Prandaj farfëria,
Pse është quajtur vllai I mohimit? Sepse mundet në momentet të caktuara njeriu që është në varfëri, por nuk e përballon dot jetesën me dinjitet në varfëri, që mund të bëjë shkak që ai të shkojë dhe të bëj padrejsi, të bëj gjunahe, të bëj dhe dali nga rruga e ndershmërisë. Prandaj janë të pakta ata që kanë ruajtur fisnikrinë, ndershmërinë edhe në varfërinë e tyre, por edhe pasuria është një sprovë. Dhe jo çdo I pasur e ka ruajtur dinjitetin dhe nderin e tij. Të gjitha ne do ta kuptojmë jeta e kësaj bote. Me të mirat dhe me të këqijat e saj është thjesht një sprovë. Dhe Ejubi alayhis salam e humbi dhe shëndetin e tij deri në atë grad saqë Zoti e sprovoi me një smundje që si afroheshin njerëzit, sepse siç transmetohet apo siç është disa transmetime, atij I binte lëkura e trupit, mishi I binte prej trupit. Dhe trupi filloi të prishej. Ishte një lloj smundje që I prishej trupi dhe, domethënë, imagjino të krimbat hanin prej trupit. Pra një lloj lebroze, po themi, e rënduar. Në nivele shumë të rëndë. Kjo është sprova, siç është transmetuar nga disa komente, që kjo nuk ishte thjesht një humbje fuqie, pasi kishte patur fuqinë. Ishte një smundje e tillë që njerëzit filluan të thonë që ky njeri që humbi gjithë familjen e tij, që humbi gjithë pasurinë e tij, që humbi edhe shëndetin e tij, me siguri që ka bërë një gjunah shumë të madh. Ky na thotë që është profeti I Zotit, ama shfish çfarë dënimi po jep Zoti këtij njeriu. Pra tashmë edhe një sprovë tjetër, përveç këtyre, po themi, të familjes së tij, të pasurisë dhe të trupit të tij, tashmë ishte edhe çështja e dinjitetit. Dinjitetit edhe misionit të tij si profet. Pse thash Zoti e sjell shembullin e Ejubit që ai të jetë model që kjo botë ka sprova. Sepse siç ka sprovë, besimtari në sprovë I mbështetet Zotit dhe nuk është të thënë që përmendja e duas apo e lutjes nuk është të thënë se bie ndesh me besimin. Hadithet profetike thash edhe një herë na thonë që mos e kërkoni sprovën, por nëse sprovoni, qëndroni dhe lutuni Zotit t'u lehtësoj. Mirë po Ejubi alayhis salam, nga që është njeri I dalluar I Zotit, është profeti I Zotit, është ai që e dinte që Zoti jo më kot e kalquar një sprovë të tillë. Më I vetdish, ai që e dinte gjithë detajet e jetës së Ejubit, madje edhe pjesët e trupit që binin toka, e dinte shumë mirë që Zoti I di gjitha këto. Por donte që të ishte, po themi, ta merrte shpërblimin e Zotit dhe ndurim. Donte të tregonte pikërisht atë durimin, qëndrueshmërinë, siç isha rob I Zotit në të mira, jam I rob I Zotit edhe në këqija. Adhurimet dhe njohja e Zotit dhe adhurimet që njeriu I ban në radhë parë për ta falendruar Allahun për dhuratën dhe krimin e tij. Për ta falendruar Allahun për mundësinë e shfrytëzimit të jetës. Për të marrë shpërblimet dhe sevapet që Zoti I ka premtuar për secilën prej këtyre punëve. Për të larguar nga ndëshkimi që Allahu xhaleshanu e ka parapa për mos ndjekjen e kësaj rruge dhe zbatimin e këtyre urdhave dhe pastaj shfrytëzimi këtë këtyre adhurimeve dhe njohjes së Zotit dhe adhurimeve që kanë bëjnë me Allahun subhanahu wa taala, e cilat zbresin pastaj në rrafshin njerëzor dhe në rrafshin e praktikës së përditshme është që njeriu të jetë I mirë. Sepse të gjitha adhurimet që Zoti xhaleshanuhu I ka sill dhe ja ka bë obligim njeriu, ato ndikojnë që njeriu të bëhet I mirë. Në qoftë se target dhe synim dhe objektiv I fesë është që neve të na nxjerr të mirën shoqëni, apo mos e na ka përmirësuar veten tonë. Edhe në raport me Zotin, kur dalim në terren, jemi të mirë, apo ai bën kjo që nëse ky është objektiv, nëse nuk realizohet ky objektiv, rënohet edhe dëmtohet qëllimi për cilën janë vendosur këto rregulla. Andaj është madhështia kësaj feje që ne ata të cilët ende nuk e kanë shiju, ende nuk e kanë përjetu, ende s'kanë jetu në ombrellën e këtyre mësimeve, ende nuk janë mishru, ende nuk e kanë pa madhështinë e këtyre mësimeve, është thirrje urgjente për secilin prej tyre që të kthehen e të kuptojnë. Pra njerëz, feja na ka thonë që ti mund të fitosh shumë. Andaj besimtari kur I kupton këtë, kupton nëse për kur gjë e ke ban,
Nëpse për kur gjë besimtari nuk ban, apo i ban për me rujt namazën e tij, për me rujt agjerimin e tij, për me rujt haxhin e tij, për me rujt adhurimet të cilat i ka bë, sepse a ka humbje më të madhe se sa mi rreziku krejt këto adhurime për shkak të sjelljeve tona, për shkak të momenteve të caktuara që besimtari gjendet para tyne, për shkak të njerëzve të caktuar që madje tek e fundit nuk ja vlen fare që njeriu të merret me ta. Andaj, jo rasër po pejgamberi më ka thonë, mos afër me meje ditën e gjykimit, s'ka thonë ai që falet shumë, ai që ka thonë ai i cili do të ketë moralin më të mirë, ai i cili do të arrijë që për mos moralit dhe sjelljes të tij me tregu madhështinë e kësaj feje, me e praktiku dhe me jetësu këtë Kur'an, me e tregu se është ndjekës e rrugës e pejgamberit alayhi salatu wassalam e kështu me radhë. Të dashur miq, kështu arritëm në fund të takimit të sotëm, kemi sjellë përmbledhje javore të gjitha emisioneve dhe temave të ndryshme që kemi realizuar gjatë kësaj jave. Faleminderit shumë që na ndoqët, mirëmbëjtje.